Zoti Ministër, duke ju unisur edhe nga ngjarja e fundit që ndodhi në Durrës, një krim brenda familjes, por edhe disa raste që ka pasur edhe qarku i Korçës, i cili ngjarjet më të rënda kriminale në fakt i ka pasur krim brenda familje. Si duhet reagohet edhe çfarë duhet bëjnë institucionet për shi policinë e shtetit, por edhe institucionet e tjera që ligji kundër dhunës në familje i ngarkon me përgjegjësinë për rastin? Viti 2023 ka qenë një vit me ngjarje të rënda të krimit brenda familjes dhe po ashtu një numër i rritur i dhunës në familje, kjo dhe për shkakun se policia është munduar të identifikojë të gjitha rastet që kemi pasur sinjalizime. Dua të komunikoj me ju faktin se tashmë kemi një protokoll tërsisht tjetër nga policia e shtetit lidhur me konstatimin më të parë të një shqetësimi apo të një ankese përsa i përket dhunës në familje, kryesisht bëhet fjalë për dhunë me bazë gjinore, për dhunë seksuale, dhe unë nxis çdo vajzë, çdo grua, çdo nën të këtij vendi që të denoncoj rastet e dhunës dhe dua ta garantoj që vetëm policia e shtetit përsa i përket pjesës që i takon, por dhe institucionet e tjera, ju e keni parë dje. Ne kemi filluar një qasje të re sa i përket pronave të sekuestruara nga krimi dhe korrupsioni. Do mundohemi që një pjesë të këtyre pronave t'i vendosim në shërbim të organizatave jo qeveritare të cilat të kthehen në strehza apo në shtëpi për vajzat, gratë e dhunuara. Dhe kjo betejë nuk është një betejë që mund ta fitojë vetëm policia e shtetit. Policia e shtetit është aty për të bërë ndërhyrjen e parë dhe natyrshëm për të vendosur para ligjit dhunuesit. Por kjo është diçka që unë mendoj duhet i bëjmë një apel gjithë shoqërisë sonë. Dhe lufta kundër dhunës seksuale, dhunës me bazë gjinore nuk është diçka që zhvillohet 2 javë kur mbledhen gjitha shoqatat e këtij vendi për të sensibilizuar. Unë mendoj që kjo duhet bërë çdo ditë. Dhe ju mediat keni një merit veçantë, sikurse keni edhe një përgjegjësi po aq të madhe, për të sensibilizuar dhe për ta bërë shoqërinë sa më të bashkuar kundër këtij fenomeni të papranueshëm. Kështu që në këtë aspekt isha sot këtu në një prej shkollave më me emër të Korçës, sikurse është Raqi Qirindxhi, nga e cila vetëm ka dalë një numër i madh personalitetesh me një kontribut të shuar jo vetëm për Korçën, por për gjithë vendin, për të diskutuar me djemë dhe vajzat e kësaj shkolle, edhe për sa i përket paketës sigurisë në shkolla. Besoj që bijem gjithë dakord që kjo paketë po jep dita ditës efektet e mirë pritura nga komuniteti, nga publiku, sa i përket garantimit që çdo vajzë dhe çdo djalë i Korçës që frekuenton këtë shkollë apo shkolla tjera të jetë i garantuar jo vetëm sa i përket sigurisë brenda në shkollë, por ne po punojmë bashkë me institucionet e tjera për të garantuar sa më shumë siguri në komunitete. Kemi miratuar kësa jave në mbledhjen e qeverisë ligjin e ri për një ndryshime në ligjin për prefektin, për të ngritur shumë shpejt këshillat vendorë të sigurisë publike, për mes të cilave do të garantojmë një koordinim më të mirë të gjitha institucioneve të sigurisë, agjensive lizbatuse dhe institucioneve të tjera për më shumë siguri dhe për më shumë një qasje proaktive në parandalimin e çdo ngjarje kriminale. Ministër, Partia Demokratike e Rithemelimit ka paralajmëruar se do të kallëzonte sot në 11:30 pikërisht dhunuesit e protestuesve e pjesëmarrësve të protestës së fundit të opozitës në prokurorinë e Tiranës. Është në të drejtën e çdo qytetari të vendit që të kallëzojë këto dhe i takon institucioneve të drejtësisë që t'i shqyrtojnë ato me vëmendjen më të madhe. Por besoj që bijem gjithë dakord që aktualisht në Shqipëri ka 2 palë. Një palë të rreshtuar kundër reformës drejtësi dhe kundër drejtësisë re dhe një palë tjetër që mendoj unë po bën gjithçka që reforma në drejtësi të shkojë përpara dhe mendoj se policia e shtetit në rastin që ju i referoni ka bërë detyrën dhe vetëm detyrën. Unë kam thënë sa herë më çdon mundësia. Askush të mos guxoj të ngrej dorë kundër policisë shtetit. Ligji është shumë i qartë dhe kushdo që do të tentoj të ngrej dorë kundër policisë shtetit do të përballet me parashikimet që ka ligji. Kështu që edhe në rastin në fjalë
Besoj që kemi qenë të gjithë të qartë, ka pasur një qasje dhune ndaj punojnësve të policisë të shtetit dhe ndaj institucioneve të shtetit, dhe të gjitha vendimarjet që janë marrë nga policia e shtetit janë udhëhequr nga urdhrat e dhënë nga prokuroria. Zoti ministër, a mund kemi si shpejti një marrëveshje me Emiratet Bashkuara Arabe për vërtet ekstradimeve? Ne po punojmë intensivisht për një gjë të tillë, sepse kjo lidhet në mënyrë të qenësishme me qasjen tonë për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë. Nuk mund pranojmë që persona të cilët kanë hesapet hapura me drejtsinë shqiptare të fshihen asaj në vende të cilat me cilat ne nuk kemi marrëveshje ekstradimi, edhe pse besoj e keni parë sikur si arritëm me Marokun, me cilët nuk kishim një marrëveshje ekstradimi. Besoj që do t'i arrijmë me çdo vend një marrëveshje të tillë apo edhe jashtë marrëveshjes për t'i dhënë fund kësaj kulture pandëshkueshmërie. Deri ku janë hetimet për sa i përket dosjes Servis Martine? Ju keni vënë dhe të paktën disa afate për policinë e shtetit për të kthyer një përgjigje, por duket se këto afate ende nuk e kanë nxjerr fatin e tij. Unë qëndroj bashkë me drejtorin e përgjithshëm të gjitha angazhimeve publike që kemi marrë dhe të jeni të sigurt që policia e shtetit e bën detyrën e saj 24 orë çdo ditë, edhe ndaj këtij angazhimi për të shkuar deri në fund, jo vetëm kësaj çështje, por çdo çështje tjetër të pasbardhur, sikurse pjesë për shembull e analizës sonë sot me drejtorinë vendore të policisë Korçës do të jetë edhe do të jenë dhënë ngjarje të vjetra kriminale në Korçë të pasbuluara. Faleminderit. Ministër, ka edhe një pyetje, unë të lutem. Për sa i përket udhëtimit, ju do shkoni direkt në ERSEK, pasi keni analizën. Po. A mendoni se duhet të kishin filluar hetimet për sa i përket segmentit të ri i cili ka pësuar shembje? Patjetër, edhe për këtë çështje do të diskutojmë gjatë mbledhjes që kemi. Faleminderit.